Shqip muja, ndërkombëtarët nuk na kanë vetëm neve në planet për hasret. Deputeti nga radhët e PDK-s Shqip Muja është i lindur më 6 korrik 1965 në Prishtinë. Është specializuar në kirurgjinë e përgjithshme në Universitetin e Tiranës. Veprimtaria e tij politike nis qysh herët, ai ka qenë i arrestuar me një grup studentësh për shkak të aktiviteteve politike. Për shkak të kërcënimeve të vazhdueshme nga pushteti atëhershëm, ai detyrohet të largohet në mërgim për disa vite, ndërsa më vonë u kthehet studimeve dhe veprimtarisë. Ai ka qenë edhe antar i shtabit të përgjithshëm të UÇK-s. Aktualisht si deputet, ai është i angazhuar në Komisionin për Pylltari, Mjedis e Planifikim Hapësinor. Në këtë intervistë për Gazeta e Re, ai u përgjigjet pyetjeve që kanë të bëjnë me gjendjen aktuale politike, si dhe raportet ndërpartijake, respektivisht raporteve që kanë të bëjnë me koalicionin aktual të përbërë nga dy partitë më të mëdha në vend, PDK dhe LDK. Zotri Muja, PDK dhe LDK për një kohë të gjatë kanë ndërtuar raporte të ndërsjella politike, prej nga rrjedh edhe koalicioni aktual. Si vlerësoni këto raporte? Koalicionet partijake janë të pranueshme në kuadër të sistemit ton politik dhe si të tilla ndërtohen mbi bazën e interesit nacional dhe partijak. Koalicionet PDK, LDK gjatë këtij 17 vjeçari janë nështruar këtij detyrimi pa marrë parasysh dallimeve konceptuale politike apo edhe tensionimeve partijake që janë bërë para ose pas fushatave. Megjithatë, mund të them se në fund ka dominuar interesi shtetëror. Si të tillë duhet parë dhe koalicionin e fundit, duhet të parë gjenerozitetin e PDK-s në këtë kuadër pas kolapsit politik të shkaktuar nga Vlan e Lan, ku fatkeqësisht edhe LDK ishte përfshirë në një diçka që ishte jo institucionale, por më në fund PDK u tregua parimore dhe shtet formuese, duke i dhënë hapësirë qeverisjes së bashku, por përkundër një tensionimi që ju sollën Kosovës dhe depresionit popullor, duke ikur edhe 100.000 banor jashtë shtetit. Për çka mund të mbahet mend ky partneritet në kuptimin pozitiv? Ky koalicion nuk mundet të mbahet në mend për ndonjë gjë të mirë e të veçantë. Ky koalicion nuk mundet të thotë se Majlinda Kelmendin e bëri kampione të botës sepse ajo u bë vet. Kosovën se futi në FIFA e UEFA e të tjerë, sepse ishte vazhdimsi dekadore e drejtuesve sportiv. Nuk mundet të thotë se autostrada për Shkup ishte vepër e tij sepse kjo tani më kishte filluar dhe e projektuar me plana e me financa, siç është edhe aksi për Gjilan dhe përfundimi për Mitrovice Podujev. Nuk mundet të thotë se është sukses stabiliteti financiar sepse stabilitetit makrofiskal nuk është parametër për standarde sociale. Nuk mundet të thotë që veteranëve ju arriti pagat sepse kjo u bë nga presionet, jo nga dëshirat politike qeveritare. Nuk mundet të thotë se gjendja sociale është në kontroll, kur çdo vit iki nga 15.000 deri në 20.000 banor, si bare e sistemit social, e ata që kanë mbetur për shkak të shtrëngimit në dokumentacion, nuk aplikojnë dhe 6% e popullatës është në varfëri të skajshme dhe 17% është në kufirin e varfërisë. Nuk mundet të thotë se i ka rrit pagat që nga viti 2013 dhe tash kur është futur në krizë thotë se do të rrisë pagat dhe kjo po bëhet si analizë pas kërcënimeve sindikaliste dhe në pragun e zgjedhjeve. Nuk mundet të thotë se po arrin t'i bëj 200.000 vende pune sepse kjo nuk është as afër. Nuk mundet të arsyetohet se demarkacionin e pengoi opozita, por e pengoi vetë qeveria sepse keq e menaxhojnë që nga fillimi për të bërë më pastaj probleme kombëtare ndërkombëtare. Nuk mundet të thotë që asociacioni është lëshim sepse ishte gabim nga ta. E mandej vetvendosje ta quaj si kauz të saj që të dy palët dalin qesharake dhe jo serioze. Këto kanë qenë çështje të zgjidhura. Nuk mundet të thotë se ka forcuar sigurinë e brendshme të afektuar nga Serbia dhe terrorizmi radikal fetar sepse përkundër disa rezultateve nuk jemi të ranguar as nga NATO dhe SBA e BE si shteta që sigurt me mekanizma ndërkombëtar të sigurisë. Nuk mundet të thotë se u angazhua për ushtri kur për secilin problem implikon fillimisht miq ndërkombëtar pa pasur projekt të vetin fillestar. Me miq ndërkombëtar duhet analizuar, ballafaquar faktet, por jo t'ju kërkohet plotësimi i dëshirave sepse miq ndërkombëtar nuk na kanë vetëm neve në planet për asret. Ne kemi lodhur miq sepse nuk paraqesim politika strategjike, por bëjmë vetëm politika
defensive dhe reaktive. Kjo nuk garanton perspektivë. Ka shumë fakte të tjera, por besoj sovrani i ka parë të gjitha dhe në zgjedhje do t'i përgjigjet secilit e më së shumti në këtë rast LDK-s dhe po ashtu të gjitha partive. Duke qenë që pjesë e listës që duan ta jetësojnë mocionin e mosbesimit ndaj qeverisë aktuale janë edhe disa deputet të PDK-s. A do thotë kjo që vetë PDK-ja është interesuar ta rrëzojë qeverinë? PDK s'ka qëndrim zyrtar që ta rrëzoj qeverinë, por ka sinjale për këtë qeverisje, por në anën tjetër ka deputet brenda PDK-s që përfaqësojnë sovranin, i cili ka sugjeruar që të nënshkruajnë sepse kjo qeverisje nuk mundet tutje të vazhdoj. Kjo i garanton deputetët edhe me kushtetut pavarësisht të qëndrimeve të partisë. Por sa kam unë kontakte, kanë edhe deputetët e LDK-s që janë të lodhur dhe të demotivuar që ta vazhdojnë qeverisjen tutje me LDK-n. Jam e bindur se nëse votohet me vota të fshehta, kjo qeveri bie me 100 vota pro. Deputetët kanë arsye të shumta në çdo kritikë bërë kësaj qeverisje. Kryeministri si adoleshent është sjell në Facebook duke kërcënuar në forma të ndryshme, gjë që ka shkelur kushtetutën, na ka kërcënuar neve me emra e me origjinë që kemi kundërshtuar versionin aktual të demarkacionit. Kjo nuk është e tolerueshme, por ndodh në Kosovë. Në ditën kur u protokolua mocioni kundër qeverisjes, ai në vend që të arsyetohet se do të bashkëbisedoj për secilën pikë që kanë parashtruar mocionistët për qeverinë, ai prejudikon dhe paragjykon se kush po ja kërkon dorëheqjen. Aq më keq akuzon që ata janë shkelës të ligjit, në të kaluarën aludon në krimet e luftës, thot shkelësit e ligjit që janë me krim të organizuar e të tjerë. E çka jo? Kjo tregon se s'kemi të bëjmë me qeverisje serioze, por kemi të bëjmë me një qeverisje e cila është në gjendje të bëjë montime, çmontime politike e inskenime, paragjykime për ta shpëtuar veten, pa marrë parasysh komentimet, sepse secili deputet që ka nënshkruar mocionin, nëse nesër hipotetikisht janë apo s'janë shkelës të ligjit, nëse nesër i thërret ligji e kanë një adresë politike që do ta akuzojnë, e ai është kryeministri i qeverisë së Riinvestit, siç e quaj unë edhe i Facebookut. Duke qenë njëri prej atyre që ka kërkuar rrëzimin e kësaj qeverie, a do ta votoni mocionin? Unë nuk jam nënshkrues i mocionit, por nuk do të thotë se nuk do të jam votues pro rrëzimit. Arsyet janë këto: unë kam bërë përpjekje konstruktive për zhbllokim të situatave të krijuara me demarkacionin dhe çështjeve të tjera dhe asnjëherë nuk janë përfillur asnjë propozim. Kam dhënë alternativa që nga viti 2015, 2016 dhe të fundit në shkurt të 2017-s, si ta trajtojmë në formë alternative tjetër demarkacionin dhe kam protokoluar i vetmi jam në parlament nga deputetët që kam ofruar diçka serioze të studiuar me opsione faktike e qasje politike. Asnjëherë nuk është përfill, asnjë propozim. Aq më keq jam kërcënuar, shantazhuar, por fatmirësisht nuk jam lëkundur dhe nuk lëkundëm nga qëndrimet. Dhe në këtë kontekst unë kam propozuar që partnerët e koalicionit të ulen vetë të bëjnë analizën se a mundën të shtyjnë tutje këtë koalicion, a mundën të fitojnë besimin qytetar qeveria, a mundën të zgjidhë këto probleme të mëdha. Unë them se jo, sepse një qeverisje e tillë nga Isa Mustafa nuk ofron alternativa, por të kundërtën. Dhe ju sugjeroj që nesër është ditë e hënë, 8 maj, dhe qysh në mëngjes të pim kafe dhe të vendosin që të shkëpusin qeverisjen dhe mos ta lejojmë të vitë mërkurën në kuvent, aty si në arenën e gladiatorëve duke humbur arsyen dhe duke parë skena të panevojshme. Kjo do të jetë një mesazh demokratik i lartë, një pjekurie dhe përgjegjësie politike shtetërore për popullin. A është demarkacioni çështja pas zgjidhje që mund ta dërgojë në prishje koalicionin? Jo, nuk është vetëm demarkacioni, janë edhe çështje tjera që i përmenda, disa nga to më lartë, është humbja e besimit. Demarkacioni ka zgjidhje dhe po ashtu propozoj që të analizohen opsionet që unë me ekipin tim i kam paraqitur në kuvent 3 herë, dhe nëse nuk gjendet gjuha e përbashkët, atëherë përfundimisht versioni aktual duhet të vijë në kuvent dhe të rrëzohet. Kjo është zgjidhje.
ju do të kishit pyetur si është zgjidhje. Shumë lehtë e pranueshme, ligji aktual i demarkacionit nuk është as Bibël as Kur'an. I ofrohen opsione të malit të zi në segmentet ku kemi gjetur gabimet, nëse si pranon atëherë shkojmë në arbitrazh dhe arbitrazhi çka do të përfundon Parlamenti i Kosovës ka hapësirë më komentuese vetëm aprovim final. Nëse thoni se mund ta humbim arbitrazhin, unë them jo, sepse mali i zi rritet për 8.000 hektar. Ai s'ka arsyeshmëri as në ajër, as në det, por vetëm hyrjen në territoret e Kosovës. Ne kemi të fituar arbitrazhin tani më e din edhe qeveria edhe mali i zi. Duket sikur zgjedhjet janë të pashmangshme. Cili do të jetë qëndrimi i PDK-s? A ka vija të kuqe në raport me partitë e tjera? E thash më lartë se sistemi jonë zgjedhor, para dhe pas zgjedhor ka përshkrim kushtetues dhe ka ligje që unë personalisht nuk i favorizoj këto modele aktuale. Ka disa modele të koalicioneve jo dhe aq shumë, por ka dhe modele që partitë që dalin fituese pavarësisht se është vetëm ka përqindjen më të lartë merr drejtimin e vendit dhe ka të drejtë mandej të bëjë edhe koalicione ose të drejtoj vetë. Mendoj kështu se cila parti tregon kualitetin e vërtet të qeverisës. Kësaj siç është ka shumë komentime, por ne kemi edhe situatë specifike me minoritarët që duhet i respektojmë dhe të integrojmë në sistemin legjislativ dhe ekzekutiv. Përfundimisht tani për tani shihet koalicioni zyrtar AK me nisma. Flitet LDK me vetëvendosjen, që për mua është kimi e papranueshme elektorale, por nëse bazohet në kohën e vlanit edhe mundet me ndodh, sepse aty ku s'ka parime koncepte politike bëhet përkapje të pozitave, secili i peshon arsyet e veta. Një spekulim tjetër është se LDK me AKR-n, gjë që s'mundet të besoj sepse realicionet që deputetët e LDK-s kanë rrëzuar Bexhet Pacolli nga posti i kryetarit dhe ikja e shumë deputetëve të AKR-s në LDK apo joshja e tyre janë plagë të pashërueshme dhe të patejkalueshme, sidoqoftë mbetet të shihet. Koalicioni qëndrueshëm PDK tani më e ka të garantuar sepse minoritetet kanë besueshmëri vetëm me PDK-n pa marrë parasysh vështirësitë. Unë së paku nuk di vijat e kuqe zyrtarisht të PDK-s, por mendimi im personal, përveç me vetëvendosjen, nëse nuk reformohet PDK-s, bën të ketë vija të kuqe.